Fiskalizimi është një tërësi masash që tatim paguesit duhet të zbatojnë për lëshimin e faturave në furnizimin e mallrave dhe shërbimeve. Implementimi i kësaj reforme në vendin ton duket se ka krijuar një sër problematikash, veçanërisht për biznesin e vogël që po shkel në një terren të panjohur. Në një intervist për Adrianet, sipërmarrësja Tursake Valbona Sokollari, duke u ndalur të kostot e shtuara, tregon konkretisht se si variojnë ato. Nga ana tjetër, kërkimi një stafi më profesional është ndryuar në një kosto për biznesin, pa në shkaluar mungesën e burimeve njerëzore që po penalizon çdo sektor. Lidhur me kostot, të gjitha biznesit janë detyruar të përditësojnë dhe të fusin sisteme të reja informatike për çështjen e fiskalizimit. Biznesi vjen para pak vitesh u implementuan kasat fiskale që ishte një kosto e shtuar, ndërko ka një kosto shtesë edhe për përditësimin e këtyre kasave fiskale apo edhe, si që thash, sistemeve të reja informatike. Për biznesin e vogël, kostot shkojnë diku tek 140 euro, ndërsa biznesi i madh, për shkak të marrjes së një sistemi kontabël që është në përputhje me fiskalizimin, për shkak të marrjes së pajisjeve informatike, një kompjuter, printer, shkon diku tek 1200-1300 euro. Nga ana tjetër, ndjekja e procesit ka nevojë për njerëz të formuar. Pra, emetimi i një fature fiskale kërkon një person që të ketë dijeni, të marrë vesh nga informatika, të di si printohet, është ndryshe besoj për një biznes të vogël ta bëj faturën me dorë dhe ndryshe ta emetoj në mënyrë kompjuterike. Këto do jenë kostot shtuara, pra kërkimi një stafi më profesional është kosto për biznesin. Nga ana tjetër, problem të madh që ne kemi është që kemi mungesë të burimeve njerëzore. Pra, nuk po gjejmë persona të kualifikuar, jo, nuk po gjejmë persona të pa kualifikuar për punë normale dhe jo më të kualifikuar në këtë ikje masive që ka Shqipëria. Pavarësisht se sipas administratës tatimore, fiskalizimi ka si qëllim të reduktojë evazionin fiskal, sipas specialistëve të fushës, ky proces shton kontrollin dhe formalizimin e biznesit, por pa mundur ta eliminojë evazionin. Kam përshtypjen që ky është një problem shumë dolent në Shqipëri, shumë i dhimbshëm. Fiskalizimi shton kontrollin e drejtorive tatimore ndaj biznesit, pra në një farmase shton formalizimin e biznesit në Shqipëri dhe kjo është një gjë pozitive në opinionin tim. Rrit mënyrën e kontrollit dhe të kryqëzimit të faturave, por nuk eliminon evazionin fiskal, sepse monitorohen vetëm faturat që emetohen. Mungesë njohurish, paaftësi, kohë e humbur dhe mbi të gjitha kosto e shtuar janë vetëm disa nga pasojat e fiskalizimit për bizneset që operojnë në vendin tonë, ndërsa drita në fund të tunelit duket ende larg.